mos keni shumë shpresë ke këta analistët e mëdhej që kemi ne që i shohim, sepse në ca momente të caktuara 20 vjet më përpara, këta analistë u bën të gjithë me ministrin. Edhe na thoshin, ata duan atë ndërtesën e fashizmit, janë bërë gjyqet reakcionare, nuk thoshin kurrë asnjëri nuk tha që aty është krijuar teatri, aty është krijuar opera, filharmonia, estrada, ai është edhe monument kulture. Prandaj mos keni shumë besim ke këta. Ky ishte aktori Robert Ndrenika brenda sallës së teatrit kombëtar më datë 8 shkurt 2018, kur nisi edhe rezistenca qytetare për mbrojtjen e asaj godine. Tashmë që kjo godin nuk është më, aktori Ndrenika dhe kolegët e ti, Arben Derhemi, Bujar Asqeriu, Reshat Arbana, Luftar Paja, Altin Basha, Artan Imami, Bruno Shlaku, Niko Kanxheri, Raimonda Bulku, Drita Haxhiraj dhe Roland Trebicka, u cituan nga kryeministri Edi Rama në parlament për të argumentuar shemjen e godinës së teatrit kombëtar. Unë i kam mbaruar fjalët e mia për teatrin, nuk kam asgjë për të thënë dhe këtu thjesht do të shfrytëzoj këto 20 minuta për të lexuar fjalët e atyre që e kanë bërë teatrin, e atyre që janë teatri, e atyre që e nisën protestën për teatrin. Opozita e re që e kishte kërkuar këtë interpelancë me kryeministrin u përfaqësua nga Rodina Hajdari, e cila tha se qëllimi i Ramës ishte ndërtimi i kullave në sipërfaqen e mbetur pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Betonizimi i Tiranës është fakt, kullat e Tiranës janë fakt. Jeni shëndruar në një Nikola Gruevski, që e rrafshoi qendrën e Shkupit, e bëri siç e donte vetë, dhe ndërtoi statuja, monumente të pakuptimta, sepse në imagjinatën e tij kishte një dëshirë për Shkupin. Sot ju jeni po ai njeri. Dhe do keni po të njëjtin fatet dhe do mbajeni mend për të njëjtat gjëra që e shkatruat këtë vend. Tashmë Alianca për mbrojtjen e teatrit po vijon protestat antiqeveritare me një sens të thellë opozitar dhe me një agjendë të qartë politike.